Kontrollet e biznesi madh zbardhin evazioni në miliarda lek. Një raport i Fondit Monetar Ndërkombëtar për Shqipërinë tregon shifrat e kontrolleve të biznesi VIP, subjektet e TVSH-s dhe vlerën e evazionit të gjetur. Sipas raportit, deri më 8 mars të këtij viti janë kryer kontrollet e 1358 subjekte të TVSH-s, ku janë konstatuar dhe janë futur shtesë në buxhetin e shtetit të 2.9 miliard lek. Raporti evidenton se pjesa dërmuese e evazionit ose 1.5 miliard lek nga totali i shumës janë gjetur te kontrollet e bizneseve që operojnë në Tiranë dhe pjesa tjetër prej 400 milion lek në qytetet e tjera të vendit. Shifra tregojnë gjithashtu se 1.1 miliard lek është konstatuar nga zyra e bizneseve të mëdha të njohur ndryshe si VIP-at në 8 raste nga një total prej 15 biznesesh të kontrolluara. FMN vlerëson kontrollet që administrata tatimore po bën në bazë të analizës së riskut dhe inkurajon që kjo të vazhdoj, pasi është shoqëruar me rritjen e regjistrimeve të tatim paguesve dhe me përmirësim të ardhurave në buxhetin e shtetit.